të martën në Balkan Talks. Shqiptarët në Malin e Zi ndihen të kërcënuar nga politikat e qeverisë së re. Kryetari i Unionit Demokratik të Shqiptarëve Mehmet Zenka deklaron ekskluzivisht për Balkan Talks se mazhoranca pro-serbe po zbaton një projekt të mirëfilltë antishqiptar. Jemi në da momente ku janë duke u provu disa akte të cilat me vërtet shqiptarët do t'i godisshin dukshëm në temelin e ekzistencës shqiptare në Malin të Zi. Balkan Talks, të martën, ora 18:30 në Euronews Albania.